Një banes është përfshirë nga flakët rëthorës 18 në lagjen 28 nëntori në, në, në Vlorë. Fatkesisht mësohet se një i moshuar e ka pasur të pamundur të dal nga banesa e përpasoi kandëruar jetë. Raportohet se zjarri në banesën, ka rë në banesën e shtetases me inicialet e emrit së zhë. Brenda saj ndodhe i vlaj në fakt 74 vjeçari guri resulaj i cili mësohet se ishte tetraplejgjikë. Flakët janë shuar pas në së forcave zjarë fikse dhe ndërko, grupi jetimor po punon për përcaktimin e shkakut të rënje së zjarit. Janë edhe këto pamjet që vinë nga vetë nxarja, aty ku Banesa ka marë flak në lagjen 28 në nëtori në Vlorë. Si pasoj e flakve, ka ndërruar jetë 74 vjeçari që ka shënë brenda Banesës, guri Resulaj.